ti regull, buka masive, qëfar peshe duhet këtë? Atër, uh, nuk ka një standard uh, në fakt fatkesisht për uh, bukën masive, Për okay. peshen. Për asë një loj buka. Mm -hmm. Normalisht buka duhet shqitet me kilogram. Mëndë mm -hmm. mësit buka një kilogram, po qmimi tjetë për kilogram. Për kilogram. Dhe vendosë në peshore, pra shqitësi, dhe të thotë kjo buku shtonë kaq shlek, referuar qmimi Cartë. për kilogram. Ne, kemi në furrat shqiptare bukën me kilogram? Nuk, uh, në mos nga bëj është një rjetë shumë i vogël furas, të këtuk, por jo. Masi, jo. Masivisht shqitet buka me, me pesh, thot x loj buke, ka që uh, lek pa buka. Të vet pa të përcakton vetë furas që edhe sasin edhe qmimin. Sasin dhe qmimin. Pa. Por problematika qëndron ndronë të eksasia. Se, në shikon, në në fundë fundë jemi tregi lirë. Mm -hmm. uh, dikush është shetë buken 100 lek, dikush do të ashejsi 200 lek, treja. Ate po themi në qofës është një pesh 700 gram dhe unë si konsumator zhjel të shkoj të kajo i qinqa apo të dy qinqa. Ose dikush të të që ti e keshien më të mirë të bukës e unë është konkurens. Pa tjetër. Konkurens. Dhe logikisht askush nuk del në treg për të humbur. Ok. Të gjithë du dalin për të Por fituar. Por të pesha është problematika. Problematika thua. është të ek pesha. Mm -hmm. uh, unë e kam, kam thënë dhitra herë vërtet dhe në ekranë e ndryshme edhe në status e tjerë. Unë e vendosë shumë herë bukën e furës e blejë në peshore pra për t'ju referuar se shumica kanë, pra në kënë nuk është gjëre, shumica e furave kanë listën peshë qmim. Më mm -hmm. mm -hmm. të mos e kënë ashtë të detajuar sa që kërkon ligji, por e kanë thotë, se gjithmonë flasin për bukën masive, ato po. e buken 100 lekshe, 4 orën klasike. Dhe thotë, 800 gram, 100 lek, 700 gram, 100 lek. Okay, Dhe në vendosën në peshore, po në shumisë në rrasë, kur fura e bukës ka peshore, po. e peshoj aty. Në rrasën që nuk ka, unë shkojri një marketin më të afer okay. dhe e peshaj. Të lejojnë që ta peshosh? Pa tjetër. A ty? Pa tjetër. Të ndodhë që... Jo, ndodhë që habia më malë shë shqizve, sepse nuk ju bën vaki, që Qy dikush që ja peshoj bukën dhe t'ju akthej. Oke. Okay. Kur më thua 750 gram, edhe më del 620 në peshore, pra po më merë 130 gram po më vjadë. Mm -hmm. Që në mua vetën tek. Mm -hmm. Për një bukë? Për një bukë. Flasën për masivet. Pra dhe ju a kthej, ka ndodhur që ju a kam këpyrë dhe kjo ka qenë habija shizë, se ndosht asë si ju kështë ndodhur, as ju a pëshon të kush mm -hmm. dhe as ju a kthej. Refuzojnë? Ka nga ata që kanë refuzuar jo. për shumë? Gjithmonë kanë? Uh, nuk kanë ndodhur që të refuzojnë, uh, ndosht edhe për faktin që mund të shohin her pas herën në ekran, ja, edhe kjo mund tjetë, ka një gjithë dhe që të njojnë, mm -hmm. por në përgjithësia. Dhe në fakt, mm -hmm. kam përshqybin se dhe nëse njerës tjere e bojnë, ata nuk kanë... Nuk, nuk kanë se si të thonë një. Nuk jo. mund është, të më thua, është nuk të kthej produktin për cilin për në vjetë. Të të bëj një pytje se, në fund të ditës edhe i shqit si është konsumator, si puna jonë. E din ata këtë hile, ka nga ata që të ka reaguar që diqëm që asa ta vetë nuk e kanë ditë? E, jo, shqit si mund të mos e di, realisht prodhuesi i bukës, furtari, pra jo pra. jo pronari, pra. ai që punon te fura bukës sigurisht e di. Ai, edi, ai po nuk e di, patjetër. Po flas shitës, nuk besoj se e di. Dhe në ata habitën. Domethënë ka pas dhe shitës të habitur. Ata habitën për faktin e para e thash që ndodh që pit. një njeri ju a vë bukën pa, peshore, ju a kthen ku nuk është pesha sipas deklarimit. Dhe, dhe dyta sigurisht në ato momente mund mund mendojnë që ore, edhe un te kjo furrë, fur